s'ka me qit dagu. Baba gjyshi vje për t'marë këtë vit. Roba një, atë u bom, që akë vishfutës t'u këthesi baba gjyshi, të baba gjyshi në Gjermani, të... Atë të kegje, baba gjyshi. U t'u bom, që... U qamarok, u baba gjyshi. Qamarok, mu qamarok. Unë të le me barë. Atë të kegje, baba gjyshi. Ua, hinë zishnok e vërtim që ti. Kam të një ditë që të kërkojnë në përëndrat i mija i shkret ju. Kegje, baba gjyshi, ajom si ke ondrat, ajom? Je, si ke ondrat, qik më i shkutër dhe manër të keqe, po nga po thua e sa shuje. Qa të bëjmë kërë? Qo, o baba gjyshi, po je i vërtet që ti mo. I vërtet? Po kam 30 vjetë që të kërkojnë. Na, pege, 2000 lek mjekrën. Po që s'ke ardhur një në fshatin ti mo dërbardhë, ha? Fshati jo t'kom qenu, po s'ke qenë ti e ty. Ku s'kam qenu, se on kam qenë 30 vitet e fundit, kur ka arti? Pa, më ka marrë para 20 vjetë. Pa, para 20 vjetës vinë e doset, merë dhe në verit, shkonde në helë të pishtes, lede, baba gjysh. Dëgjo. Dëgjo, baba gjysh, që kejtë dojabës? Pa, mamë për i dheut, pa, hajdi një njërë të fshat jo në dërbardhë, se t'neve në fshat për vitëri, na vjen vetëm a u shtriga e bërdëlimës. Ku shok jo me t'kejtë, baba? Shtriga e bërdëlimës e ka emri Rezarta. Êshtë gotë e halës time, bësh nga fshat i bërdëlim për balë, edhe vjen, e di pëse i them Asa e ti zabrin baklavane ka da ifin të hamë për një minutë të gjithë. Sa gjunaf, pa sa... Qa gjunaf, mo, gjunaf? Pasu dhe qa dhe unë filim. Gjunaf është kërë e bin njerë, jo kërë e bin 30 vjetë reshtë. Unë, shtrop peta mamaja, vetëm shërbetin hau në fund ato sërimet e arave që ngele në fund të pësis. I mblev me lugë edhe trashen qikë se seftohet, se shtote, ke para syshe. Bë, i të pon, s'ka në zetë fare, o tërbar. Shtron, mami, ha? Mami, shtron. Mami, shtrusja me e mirë në tre fshatra, rrëse qa. Po, babi, qa, po? Babi grinë duhan. Bravo. Një duhan grinë duhan. Baba gjyshit në i gjohë për të varfrit. Baba gjyshit gjë për të varfrit. Pa. Po baba gjyshit dhe mjapi mua, më durat, që shkë mua bet. Ua, dhe mo. Baba gjyshit këtë vit vje me mor. Ha? Vje me dhonë. Vje me mor, ka zënë mora. Jo, vje me mor. Me mor. Eba me mor, ka zënë mora. Me mirë, si i thoni ju, ka jetit ke i baba gjyshit. Urdhëron, nga fshatrat e Delvinës. Bravo. Eba e se kuptoni të ronë që në baba gjyshit. Ne. Dhe jam është në i gjo për të varfrit të keqen, baba gjyshi. Kja për me gjo për të varfrit? Pa. Unë jam i varfr veto dhe rëbardhë. Pa, s'ka gjo, s'ka gjo. Se... Ti shumë qik baba gjyshi, të se e ti morë syzet? Jo, syzet, se shikoj fare. Dhe jam i dhe bërgjino. Jo, se po morë që syzet, fillojnë pëmët kalujnë këshu nga trotuarin, trotuar. E të keqen, baba gjyshi. Dhe gjo mua. Ja se, do t'jabë dhe nga këto dhurata që kam dherë për ta njerit e shqis. Jebi, për të varfrit keqen baba gjyshi, këtë vit vje për të varfrit. Do një tango. Tango, që atjet keqen baba gjyshi? Na. Që e këto mërbap? I blema për mama në shkret, ka 20 vjetë se prek babaj me dorë. Ba se ndes pak zjam një distyre. Bo ka centro mami jot? Nuk është centra jo, ma jo. Po, ato janë basje. Shumje. Po s'dite si ti përdorë, shkanë orientimin. E verë dha para e kafta mrapa. Shumje. Që kene e gjotë tjetër edhe? Po dalti tash një sekundi tash, se dhe i merë për të varfrit, veshin të varfrit tanga? Po prane ti mora, a je i ti i varfër. He. Ske që do, unë i morë tangat, ja që i dhurat pasurve, i morë gjona për të varfrit. Qa fletë mo? Pa, pasurit ja bëndë dashnores. Edhe japin, që kje aty? Kam njërë. O të kejtë, për të shofi që... Thotë këshu, gjasë me sigurisht originale, e bleva 1800 lek. Bravo. E kishte 2000 i, po i bëna qik pazar një 2 stile nga to të mjatë, janë unë a 200 lek. Jebe, ba u dhe ke thejsit kejtë, baba gjyshi. Pa, më buni dhe për të varfrit, dhe gjo, për të varfrit, për të varfrit. Dua të antimoj dhe unë këtë kauzën e të varfrëve. Po janë dhe të varfrëve do t'jam. Dhe gjo, ti s'dukesh ti mashtros, dukesh ti burimit, kam ca për motrën e për këta, po duat ja uqoj në fshat. Bjeri këtu që ja qoj unë, ja qoj unë me datë të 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 Ku ka gjojë që s'di baba gjyshi mërë bëvdalla? Baba gjyshi di edhe nese, me 31, po si isha aty, atere një karko logari. Kjetin baba gjyshi, më pishmon në ngejre këto sëzët e tuja. Hajde, hajde dhurata për vitë në ri. E janë,
Dhurata, robat mira, ku shka me dhon? Robat mira, ku shka me dhon? Gjulli, nuk do të besojnë që më ndovi. Ku e ke qëndën? Gjej këta kova. Takove të tëmë, ku e ke qëndën, mo? Gjej pra këta kova, thim ka kam qëndën. Po ti gjej, ku takove ti? Takova baba gjyshin e vitit të mi. Edhe? Të vërtetin. Mo, debili e ti e? Jo, debili e ti. Po ku ka baba gjysh, mo? Si s'ka baba gjysh, mo, debil. Si ma, po ti më thua mu debil, mo. Po ti të them debil, ma. Po si ma, ku ka baba gjysh, ku e qede baba gjyshin ti? Këtu, mo. Si... Po hapi, mo, si ku është baba gjyshin, mo, e? Po, pa i kondo, presi ty a i kapun i biri botës, o të rëbash. E, prej tër bota dhurat, o presi suratin të ndaj. Po, Alim, ku e ke atë e qesin që të dash? Nja dhash baba gjyshin. Si edhe, mo, baba gjyshin, mo? Po t'kisha blerë qa gjera unë aty, mo, qa? E, mo, ja dhash atia. Po dhe tangat, mo! Po ja dhash, mo, dhe tangat. Po ti kisha bler ty, mo, ti kisha bler ty! Te mua mi blema ato ti? Po ti ma ti blema, ku ti blema? Po sa ti mi që blema maman tim ato ti? Po si do mama, mo, si do mamaja jo ta ato më të hongër drejgjë? Po sa mbas e ndiste si zjarin me babaj në dërbar, se ish bërakulli 20 metra! O, ti alim, po më... Kam 20 vjetë se dëgjoj atë... Atë sustën e krevatit! Po është prishë susta, po s'kartë faja të dy, mo! O, ti është mashtruze, ti ka martë, ti ka vjedhur! Juni, ha. Ti fletë kështu se nuk e njohë personalisht. Unë po të thema ishte baba gjyshi për i vërtetit. E dalova unë. Po, o, Halim, baba gjyshi vjen për të dhënë, jo për të të marë, more, Halim. E, po, pra ndaj e besova unë të, se po të qëtë jepte si tjere dhe ishte mashtruz, dhe bëjnë gjithë njësoj nga reklamat. Kjo ishte për të marë, do me thënë që shka të vërtet. Edhe i thash, do mi shenë gjenat të fshatë. Dhe ku dhe... Kjo i merte gjenat të pasurve dhe atëson të varfërve. Po, më fa një sekund, tashi ku është lagja të pasurve, qëkojmë ta ta gjemë, diti ku është lagja të pasurve? Lagja të pasurve nuk e dyun, kjo dhe atëson të varfërve, tha. O, zotri, kjo i shkon ja merë njerëzve dhe i ba për vete, e është mashtruz. O, ishë më tomë, tha. A, dhe gjoni, Joni, dhe gjoni, ti fletë kësho, se nuk e njohë personalisht. Po, nuk pate atë touchin, nuk pate atë approachin. Nuk pate atë sensualitetin që kriova unë atë si buri burit. Po qa bën, mo, qa bën, mo. E disi kishte mjekrën, mo. Sigur e shtelar në 90 grad lavatrice me 3 centrifuga. O, Alim, po pëse u bërë budalak shumë më buri dhe... Pëse u bërë, më falë, ku ka ikur, ajta shi, ku është? Te lagjet e varfërve. A di ku është lagjet e varfërve? Jo. Në blok. Ikim në blok, të shojmë ku është? A, është. Ikim, hajde. Po që posi, Lena, majto i zdal fare me ty. Juli, mos më trajto kështu vetëm e vetëm se jam i virgjër, hajde këtu. Juli! Juli! Juli!